Ju përshëndesim të nderuar televizionistë dhe ju ftojmë në këtë fillim javë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. 6 janari është një ditë feste për besimtarët ortodoks, të njihet si dita e hedhjes së kryqit në ujë. Me qindra kanë qenë besimtarët ortodoks në qytetin e Sarandës, të cilët kanë ndjekur ritualin e hedhjes së kryqit në detin jon. Një 16 vjeçar e ka gjetur kryqin. Le ta ndjekim. Të hënën në qytetin e Sarandës janë organizuar aktivitete me rastin e ditës së pagëzimit të Jezu Krishtit. Në kishën e Shën Haralambit u mbajt mesha e rastit nga mitropoliti Gjirokastrës A. Dimitri, i cili bëri apel për paqe dhe vëllazëri. Qindra besimtarë morën pjesë në meshën e rastit ku asistuan dhe kryetari i komunës Finish Sokrat Spiro, Ajalikos Kristo Kaishi, kryetari i Partisë Demokratike Bejdo Çela e tjerë. Vangjel Papa Kristo sjell më shumë hollësi për këtë ditë veçantë të besimit ortodoks. Sot është dita e Teofanisë, ose ndryshe po quhet dita e ujit të kaluar. Përse sot Jezu Krishti paguzon në lumin e Jordanit, sepse ne paguzon Ivani Baptistës ose Ivani paguzoni. Edhe në kuptot që në 4 ditë të gjitha ujtë atë mund janë të bekuara. Në datën 6 dhe sot, në këtë rast është një feste madhe për gjithë kapishterit, për gjithë kapishterizmin. Parësia se duke bekuara ujtë atë ta mund marë dhe ujtë në këtë në shkëmë të kërës për kasë, gjithë është të pinë të kanë një kuratë, për të kemi në zotë për gjithë ditë, ujtë atë gjendë të bekuara. Në mënyrë që gjithë ditë të jetë me kona dhe të jetë në parë, Edhe në kishë në shënë Arhamit, ditë për gjithë të atë kjo të cërë në një, të zështuar në të mitropolit në mitropolit së shënë Gjero Kastën, kjerë të sjetë të dimitrës, edhe gjithë për të rinjë dhe është të bërë në shkëtë dhe një tradit, kjo ditë që është të rinjë pashkë të madhë, ose pashkë të vogë, ose festa e shënë Marinë së sëra, edhe kjo është një festa madhë të të tërë. Ashtu si që bërë në të gjitha, Ritet fetare janë zhvilluar më pas në bulevardin e Sarandës në ujrat e detit jon me hedhjen e kryqit në ujë. Ai u gjet nga 16 vjeçari nga Sarandës Savas Todori. 16 vjeçari u shpreh emocionuar pas marrjes së kryqit në ujë dhe dha këtë mesazh për të pranishmit. Uroj gjithë besimtarët të Todorit të kemi mbukur edhe të vështirë. Edhe ti shumë e rëndë. Vetë 16 vjeç, shoqëria e dytë që ka këtë kryq. Bravo. Në simbolikën e kësaj dite, qytetarët kanë mbushur shishe në oborrin e kishës dhe më pas me këtë ujë spërkatin shtëpitë e tyre në shenjë mbarësie. 6 janari simbolizon bekimin e të gjitha ujërave si dita kur është pagëzuar Jezu Krishtin në lumin Jordan. Policia e Sarandës ka sekuestruar rreth 30 kg lëndë narkotike të tipit marijuana në një automjet me targa shqiptare. Sipas policisë së Sarandës, qyteti ynë ngelet si një vend tranzit për trafikimin e lëndëve narkotike. Policia e Sarandës ka sekuestruar rreth 30 kg lëndë narkotike e llojit marijuana në një automjet me targa shqiptare. Mësohet se mjeti tip Toyota drejtohej nga 23 vjeçari nga Librazhdi, Besian Çekani, i cili është arrestuar nga policia. Si pas hetimeve të para, rezulton se lënda narkotike ishte marrë në Lazarat dhe kishte destinacion shtetin fqin, Greqin. Ndërkohë, policia po punon për të zbuluar personat të tjerë të përfshirë në këtë rrjet trafiku. Ky është rasti i parë i bllokimit të lëndës narkotike nga policia e Sarandës 6 ditë pas ardhjes së vitit të ri 2014. Policia tha se Saranda vijon të ngelet vend tranzit mes Lazaratit dhe Greqis në trafikimin e lëndëve narkotike. Më 6 janar, besimtarët ortodoksë marrin ujë në kishë si një shenjë mbarësie për jetën. Ashtu si çdo vit, edhe këtë vit në kishën e Shën Haralambit pati rrethe gjata për të marrë ujë. Besimtarët ankohen dhe kërkojnë që të ketë sa më shumë vende për të marrë ujë në mënyrë që të shmangin rrethe gjata. Le të ndiejmë. Yeah.
Ceremonia e hedhjes së kryqit në detin Jon u zhvillua dhe në qytetin e Himarës. Le të ndjekim disa momente nga kjo ceremoni. Ah, capiai já.
Kontrolli i lartë i shtetit ka ngritur kallëzim penal për ish drejtor të Aluizmit në Sarandë në 4 vite të fundit. Sipas kontrollit të lartë të shtetit ka shkelje në legalizimin e objekteve në zonat arkeologjike. Kontrolli i lartë i shtetit ka ngritur kallëzim penal për ish drejtor të Aluiznit në Sarandë, pasi kanë lejuar legalizime të jashtëligjshme në Bregdet. Sipas KLSH-s, ish drejtuesit kanë lejuar dhe ndërtime në zonën arkeologjike. KLSH bën me dije se zona arkeologjike në Sarandë rezultojnë 45 objekte pa leje. KLSH bën me dije se kallëzimi penal është bërë pas një auditimi për veprimtarinë e Aluiznit të Sarandës në periudhën 2011-2013. Për ish drejtuesit e drejtorisë rajonale të Aluiznit në Sarandë, rëndon akuza për shkelje të tëmeta e mangësi në zbatimin e procedurave ligjore në mbledhjen dhe përpunimin e administrimit e të dhënave për ndërtimin pa leje, në shqyrtim dhe miratim të kërkesave për objektet informale dhe në përgatitjen e dërgimit të dokumentacionit për kalimin e pronësisë së parcelës ndërtimore të objektet informale nga shteti tek poseduesi. Ndërkohë, ish zyrtarët e Aluiznit kanë bërë me dije se këto akuza janë të pabazuara dhe të motivuara politikisht. Ata thanë se do të ndjekin të gjitha rrugët ligjore për trajtimin e çështjes. Kampioni i botës Ismail Keta ka bërë të ditur se do të bëhet pjesë e promovimit të qytetit turistik të Sarandës. Pra, këtë ka bërë të ditur gjatë takimit që ai ka patur me kryebashkiakun Stefan Çipa në qytetin e Sarandës ditën e shtunë. Kampioni i botës në boks Ismail Keta ka bërë të ditur se do të bëhet pjesë e fushatave për promovimin e qytetit. Kjo u bë ditur gjatë takimit të tij të fundit me kryebashkiakun Çipa. Keta tha se qyteti i Sarandës do të jetë pjesë e agjendës së tij për promovimin në Gjermani, ku jeton si dhe në shtetet e tjera. Ai premtoi se do të vijojë bashkëpunimin me bashkinë e Sarandës, i nisur vetëm 2 ditë më parë. Në vërtet i gatshëm për çdo qytet të Shqipërisë, sepse ka marrë respektin. Sporti është profesioni, njëri që të jetë human. Unë jam vetë prind dhe vendosë dhe vetë vetë në rolin e tjerëve edhe s'kam pritë të më thotë njëri dhe falim dhe i qovë dhe prindit e të duosë dhe. Prandaj, unë dhije më të vërdet shumë i respektu në Shqipëri, në Dibër, në Saranë, në gjithë Shqipërinë dhe në dhije i dëgjërim dhe vetë me mundësi që unë mund t'eshtë problem është të edukur rinjë shqiptare me spatë, rinjë është arme një kohë që Saranë. Kampioni i botës në boks Ismail Keta e vizitoi Sarandën 2 ditë më parë duke shprehur gatishmërinë për bashkëpunim me bashkinë e qytetit tonë. Pak ditë më parë ai ndihmoi financiarisht në kurimin e dy balerinave shqiptare në një spital në Gjermani. Ditën e hënë ka filluar pagesa e tarifave të shkollimit në universitetet publike. Edhe studentët që studiojnë në Universitetin e Sarandës janë nështruar kësaj procedure. Bazuar në vendimin e Këshillit të Ministrave për përcaktimin e kuotave dhe tarifave miratuar respektivisht për çdo vit akademik, fakultetet bëjnë të ditur se duke filluar nga data 6 janar deri në datën 6 mars 2014, studentët e të gjitha cikleve të studimit dhe degëve duhet të paguajnë tarifën e shkollimit për vitin akademik 2013-2014. Drejtues të fakulteteve në kryeqytet sqarojnë se vetëm studentët e ciklit të dytë do të paguajnë tarifën e shkollimit të ndarë në dy këste. Kësti i parë do të paguhet në periudhën 6 janar 2014 deri në 6 mars 2014 dhe kësti i dytë në periudhën 15 deri në 30 maj 2014, thuhet në njoftimet e fakulteteve. Për të kryer pagesat e shkollimit, studentët duhet të tërheqin faturat arkëtuese nga fakultetet ku ndjekin studimet dhe pasi të bëjnë pagesën në bankë, duhet të paraqesin një kopje të saj pranë punonjësit të financës pranë fakultetit. Studentët që nuk do të kryejnë pagesat brenda fatit të përcaktuar, nuk do të lejohen të regjistrohen në sezonet vijuese të prodhimeve. Për studimet e ciklit të parë me kohë të plot, tarifat e studimit në universitetet publike të vendit variojnë nga 15.000 deri në 35.000 lek. Për studimet master profesional, tarifat variojnë nga 75 deri në 90.000 lek, ndërsa për masterat shkencor nga 130.000 në 200.000 lek.
Ekipi i futbollit të Butrindit ka filluar fazën shtërvitore mbas pushimeve të fundvitit. Sipas burimeve nga ky ekip, të njëjtit lojtarë që kanë luajtur në fazën e parë në ekipin e futbollit të Butrindit do të përfaqësojnë ngjyrat e këtij ekipi edhe në fazën e dytë. Butrindi do të nisë sot përgatitjen për fazën e dytë të kampionatit. Futbolistët do të vihen në urdhrat e trajnerit Mustafa Hysi për të zhvilluar mini fazën përgatitore. Nga burime brenda klubit mësohet se nuk do të ketë shumë zhvillime në ekip për sa i përket merkatos. Futbolistët që ishin pjesë e ekipit në fazën e parë kanë bindur dhe ata do të vazhdojnë të qëndrojnë në skuadër. Butrindi bëri një paraqitje shumë të mirë gjatë fazës së parë dhe stafi teknik synon që ta ruajë këtë vazhdimsi edhe në pjesën e mbetur të kampionatit. Ndërkaq tifozët në rrjetet sociale u kërkojnë drejtuesve të afrojnë disa lojtarë cilësor për ta fuqizuar edhe më shumë grupin. Të nderuar teleshikues, ndoj që të edicionin informativ ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë një shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim, miru pafshim në edicion e radhës.